ata të fusin në një tre këndësh dashurie? Kështu mendoj unë, nuk e di si mund ta ketë parë publiku, po unë sinqerisht mendoj se kështu ishte sepse ndodhi si pa plan kjo, e krejt kjo e histori, besoj që kishte edhe shumë keq kuptime, herë nisa herë meritoni, nuk e dija nëse ato po. Ti je vajzë zgjuar. Do një duket që je vajzë zgjuar. Ndoshta mund mos të jesh vajzë që debaton fort, po vajzë zgjuar je. Kur të shifte meritoni, të shifte me interes apo jo, sepse ky flirti i mundshëm jo më ngacmoi, jo s'më ngacmoi. Tani një vajzë të kuptojnë kur një djalë ka apo jo interes. Kishte interes? Po, besoj se në kushte të tjera do kishte patur interes. Nuk jam e vetmja femra aty që meritoni ka pas flirtime me të ose kemi pa me kë ka flirtuar tjetër. Por, të më thënë, ai ka qenë i afër dhe me Rikën, ka qenë kanë diskutuar dhe me Riolën që kanë pas një moment që mund të jetë keq kuptuar si flirtim. Dhe është shumë e vështirë që të vëjmë një përcaktim se çfarë është flirtimi këtu. Më kupton? Por besoj po që është i çike lëkundur meritoni. Nuk ka qenë vetëm me mua, por edhe me vajza të tjera. Pra ka flirtuar dhe me vajza të tjera më përpara. A le ftoi edhe në krevat, a ftoi edhe në krevat. Kanë pranuar mua. A ftoi në krevat? Ftoi meritoni në krevat. Duket afër krevat. Ah, sa qendro afër. Mos ti keq kuptoj gjëra tani, jo. Meritoni bën një gest si gentleman, sepse un në atë moment uzura me Eglen. Dhe ai për të mos ndjehem unë keq, mori jorganin dhe e çoi te krevati i nisës. Po kjo ishte një veprim i gabuar, besoj nga ana e tij. Pra, dhe aty filloi e gjithë keq kuptimi i kësaj historie. Shoh që një vajzë ndihet keq, marr rrobat e nusës unë, ja heq nga krevati dhe i them asaj, hajde këtu, s'ka problem. Nusë sa egzagjerove tani. Po janë martuar mu. A u arrova po, ndjes të kanë përdasëm. Po, e vërtet. Kështë ai është gentleman. Ty si të duken ata të dy? Ndoshta mund unë në ato momente e pash si një gest gentleman, nuk është e kuptova që ai po mundon të krijonte një situatë, por pastaj e pe thjesht si një gest pozitiv. Mbas e pash që fillon dhe e përdorën gjëra tjera. E shfrytzuan. Ndjeva pak e përdorur aty, thash mos ai e bëri me një tendencë tjetër atë, se unë në ato momente nuk e kuptova atë. Si të duken ata të dy? Me njëri tjetrin. Janë të sinqert, ka, është një marrëdhënie e sinqert në këmbështrimin tonë? Nuk mund të hynë në zemrën as kujt, por... A sa perceptove ti nga afër? Duke parë lëkundjen e meritonit, ka pas raste që edhe Ilnisa ka bërë atë gjelozën dhe nuk e kam parë shumë gjelozë, se unë për veti jam një person shumë impulsiv dhe nëse unë ndihem gjelozë, atyre unë do të shpreh me gjithë body language, me fjallë. Me gjurë e trupit, nuk e di, sepse ajo është edhe peshqit dhe jemi, kemi diçkat përbashkët. Dhe e di se si sillemi, si reagojmë ne. Edhe nuk e kam pa këtë reagim të Ilnisa. Dhe ndoshta mendoj që mund të ketë lujtë si një është pjesa lojës e saj që të, okay, të faktorizoje në një situatë, nuk e di. Po Heidi me Romeo, me që me Heidi u afrove shumë, si të mos në fund. Po, po, jam afru shumë, realisht më ka ardhë keshë, sepse e kam parë shumë të mërzitur ato ditë të fundit, Heidi, kur shtëpia ju këthy kundra për situatën që po ndodhte. Romeo më duket shumë djalë i ndjeshëm, unë kam pas mundësin më vonë në qëndrimit tim në shtëpi, që ta njof më shumë, dhe më duket shumë djalë i ndjeshëm. Tani, se përfitojnë nga situata, nuk mund të them që nuk përfitojnë. E njëhet dhe para bigut, ke thëmë vetë që kemi patur njoje me Romeo. Jo, në fakt, ai ka shpreh që më ka parë në Instagram, më para, ama nuk jemi takuar ndo njëherë. A, thjesht keni biseduar. Ne në Angli përdorim shumë këtë humorin e zi dhe ishte një sarkazëm mes njëri tjetrit. Okay. Ai e kuptoi direkt se çfarë po bënim aty dhe ishte një shaka për të i mashtruar çika të banorët tjerë. Sikur ai ishte një loj. Krijonim një gjë të vogël. Mashtronin banorët atje apo dhe këtu? Banorët atje pa tjetër. Ne nuk po na gënjen. Ju nuk i mashtrojnë juve, nuk i mashtrojnë dot. Jeni shumë të zgjuar ju. Mirë, Sara, po edhe sikur të njihesh, çfarë të keqe ka? Meritoni një jetë. Meritoni një jetë me Romeon, një pjesë e madhe banorëve njihen me njëri tjetrin. Ti nëse je pjesë e showbizit mund edhe të njihesh me Romeon. Patjetër, patjetër. Shikoj, pak a shumë në një jo në të njëjtën periudhë fikse, po aty me Francescën. Edhe Francesca e hyr vonë, edhe ti e hyr vonë. Pse ajo qëndroi dhe ti jo? Po, mendoj që ajo pa tjetër ka ardhë me një piksionim për lojën e saj, edhe unë nuk kam hyrë me një piksionim për lojën time. Pra jo, ishte lojtare me fort, do në të luante. Po, mund të themi që në një farë mënyrë ajo ka zgjedhur lojën që donte të luante, ajo lojë nuk më përkiste mua, unë nuk do e kisha luajtur atë lojë. Nëse kjo do quhet lojtare fort, okay, në rregull, por
nuk cila ishte doja të cilja negativitet. Si e përshkruan? Por, si kur e kam përjetuar dhe unë dhe Heidi gjithashtu, pranda jemi bashkuar, më shumë ato ditë të fundit, është sepse ajo u afronte me neve dhe pastaj kur shkonte te dhoma rrëfimit, flitë fjalë tjera që nuk na e kishte thënë ne, pastaj ditë me disa pretekste tjera që shikon, kam besim të ti, po në një anë rinte non-stop me ty dhe mu duk si kur diçka jo 100% e sinqert nga ana saj, si që doli dhe në klipet... I kë konsideron lojtar të fort aty? Kush mendon se do ta fitoj këtë Big Brother? Unë konsideroj Eglen, edhe Romeon, me pëlqen shumë se ka dhe humor. Egla, unë e mbështes Eglen si femër që jam vetë, sepse me pëlqen që ajo i studion mirë njerëzit dhe din ku të lozi me to, din ku t'i prejtë në pikët e dopta. Se nuk të kishte shënjestruar, se nuk e di çfarë do thoshe sot. Nuk kishte në shënjestrën e saj, them, pra ndaj po e mbështet. Shiko, ne do t'a shikojmë tani si pjesa e jashtme të shtëpisë, me që unë nuk jam më brenda, edhe më pëlqen loja saj, më ka pëlqyr shumë gjithmonë, me thënë drejten, e di që i ka ato momentet e veta, po gjithë panor të i kënë pas. Në thuaj pak se folëm shumë për që farë ndodha të brënda, po së folëm për këtë pjesën jashtë, si të priti familja, si të priti vajza, po jo? Shumë mirë, kam qarë 30 minuta kërë kam takuar vajzën, me vërtet më kishtë marë shumë mali. Qëfar moshe ka? 3 vjeqë. Orë që është më të këllë. Falim derit. Edhe më kanë pritë shumë mirë, kanë qenë shumë të lumëtur me qëndrimin tim në shtëpi, më kanë bështetur shumë gjatë kohës edhe shtë të gjashkoj mirë. Se vëndushim që të kishtë marë mali dhe po vdisi ta përqafoje vajzën e ta putje. Po ajo si reagoj, se duke qënde moshe vogën, basë se kupton ku i kuma, më thënë, e që ditur, apo? Po, me shikoj pak me abik shumë, me komplimentoj për fustanin, ta duke shumë bukur dhe pas 10 minuta shë e zuri gjumi në kratë e mi, kur hymë brenda, unë dhja që rahat në kratë e mi, se s'kishte 3 javë dhe e ka zënë gjumi shumë shpejt. Po prindrit? Prindrit ishin shumë të lumë, tor goca u kërikthy në shtëpi. Po, vajza u kërikthy në shtëpi. Ka ndonjë gjë për cilën je bërë pishman, që po të kërikthesh mbrapsht tani, thua jo, këtë s'do ta kisha bërë. Po, ka diçka që unë jam impulsiv dhe i marë gjërat shumë për zemër, edhe nëse do isha rikthyra aty, do ja rikujtoja vetës që mos i merë gjërat kash seriozisht, si kur do i merje jash, sepse kujto që është loj fundja ditës dhe unë këtë gjë besoj gabova këtu se mirja shumë seriozisht, mirja shumë për zemër gjërat edhe reagoja ndoshta në një mënyrë jashtë kontekstit tim. Mirë, tani ne do shkojmë në publicitet, po pastaj kemi dhomën e rrëfimeve, se bëjmë shaka. Qëndrojmë ne sepse pas pak do të vazhdojmë diskutimet rreth e përqark Bigut.